matëm kilajën, më erdhe me tha që do të disafikoj në rundat e parë. Edhe unë u qesha, do të shofëm në ringë. Me gjithat, Nelson Dario Dominguez ndryshe nga Arnold Gjergjaj, për cilin ishte hera parë që boksën kundër një boksieri latin. Për Dominguezin nuk është hera parë që përballet me Evropian, paka shumë e ka ditur stilin e Evropianve kur është takuar në Gjermani me Pianetën, pastaj në Poloni me Andrzej Varzhvik, gjithashtu një boksier me përvoj 23-0 rekordi i ti. Dominguez kishë vetëm humbje, dy humbje me bokserat të cilët janë tash për tash me në nivelin më të madh në profesionalizëm. Arnold, kemi vrejtur të ti ndrimi i gardit i shpesht. Herë bokser me dorën e majtë, herë me të djathtën. Po, cila është dora jote originale? Dominguez e dora e majtë. Dora majtë originale. Po, Dominguez nuk e kam rrush shumë. Kam mendoft se nashta do të shkon ma godit e fort. Po, edhe po godit edhe te unë, se po e shoh. Nuk pejtoj, për si duket me vendimet e gjyqtarit Bit Hausmann. Yeah. Hausmann. Yeah. Ja, këto afrimet, kapjet. Me fliste në gjuhën e latine. Spanjolle, apo? Spanjolle, edhe me thoshte se fjalët se cilat nuk mund t'i flasim këtu. Ai flaste në ring. Ka qenë provokime. Provokim shumë i madh. Por mas ndeshjes ishte një kënaqësi me nejtë me ta. Ishte djallë e përjetoj në mënyrën sportive, apo? Po, po. Ja, ku vije dhe gongu i randit të dytë dhe tash pritet edhe randi i tretë, i cili njerit doli të ishte i fundit, Arnold. Po. Sa sekunda së gjati kjo një minutë? Me sa, një minutë e gjysë, dy. Një minutë e gjysë në dy. Ja, këto e në momentet kur fillon në randi i tretë, që doli të ishte i fundit nga tetë sa ishin parashikuar. Për kraje e madhe, shojmë non-stop në meqet cilat i organizoni ju. Për kraje e madhe dhe nga tifozeria shqiptare që jeton dhe vepron në Zvicër, në Francë, pasi Bazeli është një pozitë strategike mes Francës, Gjermanisë dhe Zvicrës. Po, ata janë tifozë shumë të mirë me përkrahin, për mu është një knatësi shumë e madhe, kur ata vinë dhe ta ngrisim një shqiptarë. Jo vetëm mu, po të gjithë sportistat kudo që janë, që ta bojmë venin tonë me sportista vend të njoftë. Por nuk janë vetëm shqiptarët, janë edhe zvicranët, kam patur rastin të takoj italian që janë për krahas tuaj. Unë kam shumë shok zvicran, italian. A ju shes Zvicra si potencial, si pas një kohë të gjatë, një mundësi që zvicranët ta kenë një boksier potencial për kategorinë e rëndë, për ndonjë titull evropian apo botëror? Po. Ata më flasin dhe më thonë se tash ti do t'jesh... Si ti kemi të jo, po. Po, për mu është një knatësi, kurse ata mu me... Ata ta me ngrisin dhe me njohin si shqiptar nga Kosova. Ja, dhe për kraja që pa dyshim e ka dekoncentruar kundërshtarin Dominguez, teksa thirret emri juaj Arnold. Ndoshta shumë media dhe në Kosovë, Novë këntuaj si edhe Kobra e kanë komentuar më të përshtatshme edhe emri juaj Arnold me Novë kënë, ndoshta Terminator? Une herë në parë kërë kam njëse emni em do tjetë Kobra, kam thonë jo. Gjarpë nuk më pëlqenë. Ja momenti i knockdownit ku nuk arrin të ngritët. Ishte një goditje që e la pa frym, apo? Po, ishte një goditje... Ja, do të shohim tash edhe njerë në zhërim të ngalazuar këtë momentin e goditjes, kur jepet goditja, edhe shikur si ta kenë paka shumë në një pasyrë më të qartë, pasi kime që është gjëruar me një kamerë, pa mundur që të mbulohen të gjitha këndet, por ja, jemi munduar që të cilën në zhërim këtë dalë. Ta shofim ka dalë, që, nuk është në shpinë. Këto janë traume të cilëve, se une kam për cilë, du më thonë, Dominguez. Ja, edhe njëherë du të ashojmë. Edhe njëherë, akoma më të nga dalësuar, ja, edhe njëherë. Shijet që është një rame anash, apo? Po. Për të si...
Te kisha silën në shpinë, nuk kisha shku, do më thonë, me të cilme për mas shpinës, por unë kam gjuj drejt dhe a në qatë moment ka lujt pak dhe do më thonë, nuk e kam rokë në shpinë. Ajo konë, unë e kam diktu dorën teme që unë shte shumë e plëcume në trupin e tina. Ja, edhe moderatori, zyrtari, kësa i mbrojme të kësa thret emrin e fituësit Arnold Gjergjaj, 22 meqe, 22 fitore, 16 KO dhe përshëndetja zakonshme për bashkëkandidatorit e Arnoldit. Ja, edhe numri i madh i tyre, i konsiderueshëm, tyre të kishin ardhur për të ofruar për krajen për Arnoldin. Vërtet një atmosferë, ja dhe ekipit që kujdes që të realizoj kjo mbrëmje. Mbrëmjet zakonisht i quani bokseo, apo? Bokseo, po. Që është një kombinim i sportit edhe kulturës muzikës. Këta me banë në trenjer jam Angelo Galina, këtë gjithmonë këtë bokseo. Është një atmosferë gjithmonë e mirë, që gjinja shikust vinë të shikojnë boks edhe kultura të ndryshme. E pra ta, quhet bokseo. Ke patur 2 meqe në vitin 2013, në këta muajt e partë 2013, sigurisht planifikoni që tashtë kërkoni akoma më të fort kundërshtar gjatë të vitit 2013? Po, për mu është gjithmonë që të boksoj gjithmonë me bokserat fort, edhe të shtroj. Kitë vit i kina planifiku që të boksoj me 3 ndeshje. Edhe 3 ndeshje të tjera. Ndeshje, nuk do t'jenë shumë? 5 ndeshje në total? Jo, në një vetën shumë mirë, nuk kam dishka linduar veti, dhe më thonë ashtu, pse mos të boksoj. Arnold, kur prezentuam natën e së premtes Armand Culajn, tham që Armand Culaj ka qenë një prej bokserve që i ka rastisur të boksoj në një parameshë ku lufton të edhe Vitali Klitschko. Mirë po, ju patet të rastin që me Klitschko të bëni sparing. A mund të në thua një më tepër për këtë? So ju ka ndimura ju përvojt? Për mu ishtë një knatësi shumë e madhe, kur njëva që dhe të shkoj me Vladimir Klitschko në të stërvitim. Edhe unë isha aty jo në anë në majtë teme, po isha në anë në gjatë. Do të të me ke praktikuar gardin e djatë? Unë jam një bokser që i nëmbroj dy anët, anë në majtë dhe anë në gjatë. Edhe për ata ta meftun mu edhe kalova shumë mirë. Për mu, Klitschkos janë një numër shumë i madhi boksit, profesionalist, dhe ta është i mu me duhet se shkat punoj, që të videre të ata dhe t'ja marë fitoren. Përdorimi i telefonit në studio nuk është praktik zakonshme televizive, mirë po kam edhe mesajët që vinë nga Shqipëria në ndjekin, nga kudo në diasporë dhe vetën komplimente kanë duke ju drejtuar, me që është një intervist ekskluzive që për herë të pare e jepni për televizionin e Kosovës. Do të vazhdoni punën me Klitschkot, dhjetë që ata kanë ndikim shumë të madhë, kanë një kompani të tyre promovuese, do të lidheni me ta? Për hapat të tuaj të më të tjeshëm në profesionalizëm? Nuk e di se që është do shkonë, moment nuk i kina. Do më thonë, të shtrej me ta, është e mundshme, por bëtë bojnë dishka tjetër jo. Angelo Galina me tha që Klitschkot nuk ja ofrojnë rastin e dytë të pakten gjithë së cilit. Ju jeni shumë afer që ta fitoni edhe rastin e dytë. Po, besoj dhe me punën që e baje do t'jarës. Arnoldi nuk njihet vetëm për bokseri të mirë. Në Bazel keni kryuar një imazh shumë të mirë sportistët. Kemi patur rastin që të kemi vëllezrit Gjaka, tash kemi edhe Arnold Gjergjajn. Si po pritet kjo frymë e talentëve të ri shqiptarë që dalin atje? Po tash ti edhe sa më shumë do të vinë edhe talent tjerë në futbol, edhe në boks, edhe në tjera sportet tjera. Po kur tani ishte gjithmonë shqiptarët, angazhohen shumë me sport, është një knatësi shumë e madhe. Ju jeni pjesë edhe kampanjave humanitare, kampanjave kundër dhunës? Po, na kena një ndim që bajt tash une për Terder Homes, është një ndim që është në këtë bot që dhunës indalohet dhe ta morim sportin. Edhe kjo është që të indalohet dhuna në rrugë, të alohet dhuna në familje, edhe që të vinë sport, që të hekin atë mërzi që ka kanë. A është pritur mirë nga opinioni Zizran? Po, shumë ata mu me kanë zgjedhë, si që ndimboj edhe që afroj,
Dhe për mua shumë një knasi e madhe që ta baj këta që shkaunsh për mua mëshme. Për opinionin, të spjegojmë edhe një fakt tjetër që farë respekti keni atje në Bazel, jeni zgjedhur në mesin e 100 personaliteteve më mendikim në qytetin e Bazelit, 100 personalitete ku mes së cilave gjenden biznismentëve, njohur atje politikan, e në mesin e sportistëve jeni ju. Ishte privilegj kjo? Shumë. Në atë ditë kur zgjedha, unë kisha vetë të boksoj dhe nuk mujta të shkoj atje, por për mua ishte shumë një knasi që t'jem aty dhe të din tjerë që bajmë punë që të arrisim edhe në këto. Absolutisht, ne shpresojmë që Arnoldin edhe në meqet tjera do të kemi rastin ta përcjellim me po kaq sukses.